në bordin e Boeingut nuk mungojnë asnjëherë. Dhe kemi një mik shumë të veçantë. Në fakt kemi një zotëri i cili është fotograf dhe regjisor filmi. Është gjithashtu drejtor i fotografisë për prodhime kinematografike të ndryshme. Ka kryer studimet për letërsinë gjermane dhe franceze në Universitetin e Zürichut dhe gjithashtu ka kryer studimet e fotografisë në Shkollën e Artit në Zürich. Ai gjithashtu ka një lidhje shumë të veçantë me Tiranën, sepse ka jetuar në Tiranë dhe ka mësuar kështu edhe gjuhën shqipe si për çudin e të gjithëve ne. Një gjuhë kaq të vështirë ka arritur dhe ta përvetësoj. Ndaj kemi kënaqësinë që ta ftojmë në një lidhje direkte dhe të bisedojmë me të për punën e tij, por sigurisht edhe për Zvicrën e bukur, zotin Thomas Krempke. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi jeni. Ne jemi shumë mirë, ju si jeni? Shumë mirë, faleminderit. Është pak një ftohtë në Zvicër tani. Është ftohtë në Zvicër? Po. Ashtu ë? Në cilin vend të Zvicrës ndodheni për momentin? 5 gradë. 5 gradë. Po që ka dimër, dimër fare. Ju ka marrë malli për Shqipërinë? Pa tjetër. Ku ndodhen tani konkretisht? Në cilin vënd të Zvicrës? Në cilin qytet? Ne, unë jetoj në Syriu. Okej. Okay. Syri. Po. Juve ju ka marrë... Po? Është qytet më bukur në Zvicër. Prandaj nuk e dyshojmë, nuk e dyshojmë në fakt. Këto kanë thënë të gjithë zviceranët që kemi pyetur për Zvicrën, na kanë thënë që Zürichu është vendi nga duhet të filloj çdo vizitë në Zvicër. Ti po thoje që të ka marr, malli për Shqipërinë, po do doja të dija në momentin që keni jetuar në Shqipëri, cilin vend kishit zgjedhur edhe për sa kohë e keni përvetësuar Shqipën? Këtë gjuhë që mund të themi është e vështirë në fakt. Për të sqe, për sqedje në Shqipëri. Po. Për një vjet, po, nuk e di, është Tirana më pëlqen shumë për kaosit. Okej. Dhe jo, më pëlqen shumë Bogradec. Okej. Është pak si Svisër, me ligjeni, me mali, me një klima të këndshëm. Bo, më pëlqen shumë Pogradecin. Na vjen mirë që e krahasoni me një nga vendet më të bukura siç është Zvicra, Pogradecin. Ju keni si profesion dhe fotografin, një nga gjërat më të mira. Çfarë keni fotografuar? Çfarë ju ka lënë kaq shumë mbresa në Shqipëri që e keni kthyer më pas dhe në artin tuaj? Po, un kam fotografuar të qitën në Shqipëri. Un fillova me projektin im në Shqipëri prej 3 vitesh. Dhe unë kam udhëtuar 20.000 km me makinën në Shqipëri për të vizituar të qitë vend. Okej. Jam kurioze, ju keni realizuar një projekt me titull Shi bie në Tiranë. Po, a ka përfunduar projekti? Po. Pak a shumë. Nuk e di akoma, është ekspozitë i parë kishte titull Shqipërinë e Tiranës. Dhe tani kam një ekspozitë afër Zürich në një galeri në një pjesë në dytë të kjo projektin me titull Sot, nesër, pas ditën. Okej. Dhe projektin i generalit, projektin është ëndër. Okej, projekti përfundimtar, po thoni, i përgjithshmi është ëndër. Po. Okej. Unë jam kurioze të di çfarë përmban projekti që keni realizuar në Tiranë. Po, në Tiranë kishte shumë projektin dhe shumë projektin... Në kamës, sepse me interesoj shumë kamës është si e Shqipëri, kamës është si Shqipëri i vogël, me të qitë shqiptarë dhe prej të qëto vënd në Shqipëri. Po përse i përket Zvicrës, qëfar ju pëlqen të fotografoni në Zvicrë? Po, në Zvicrë, unë normalisht jam duke fotografuar... gjerat përditshme.
nuk jam specializuar në peizazh ose e kuptova. Pra çdo gjë që ju frymëzon dhe ju pëlqen, ju menjëherë doni ta ngrini në një fotografi. Po. Eksakt. Okay. Dhe sigurisht është një nga gjërat më të mira sepse do të na sjellë atë Zvicër nëpërmjet fotografive, atë jetën e përditshme të Zvicrës, jo thjesht malet apo alpet e bukura që kanë. Do të pyesim diçka tjetër. Çfarë do të duhet ne të provojmë me patjetër sapo të zbresim në Zvicër? Cilat janë pikat kryesore atraktive që nuk duhet i lëmë pa provuar në Zvicër? Ah, në Zvicër ka shumë vend shumë bukur. Mua më pëlqen shumë vend me ligjenit, si Zyriut, si Gjiniva, ka shumë ligjeni, më pëlqen shumë ligjeni. Dhe është ka shumë vend shumë që janë si Shqipëri, me shumë malit, me Alpe. A duhet vizitojmë Alpet e Zvicrës së pari? Pra mund ta fillojmë nga atje, nga Alpet e Zvicrës? Apo duhet ta fillojmë nga Zürichu? Jo. Fillojnë nga Geneva, nga Berna, është më afër në Alpë. Okej, perfekte. Është mundur të shikoj Alpës nga Zyriu. E kuptova. Pra mund ta fillojmë nga Zyriu dhe pastaj mund të ngjitemi edhe në Alpe duke qenë se janë afër. Po. Më Zvicër është shumë vogël. Është nga çdo vend është një orë udhëtim deri në Alp. Okej, perfekte. Zoti Tomas, ju falenderoj shumë që ishit sot me ne. Ishte shumë kënaqësi të flisnim bashkë dhe do takohemi në Zvicër tani. Faleminderit, më pëlqen shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë ju, gjithë mirat. Ju pafshim. Përshëndetemi me zotin Tomas, të cilin do e takojmë sapo të arrijmë në Zvicër, por ne nuk e kemi përfunduar ende udhëtimin e ditës së sotme, ndaj qëndroni me ne, qëndroni në Boeing 104.6.